Lufta në Ukrajin ka vjuar pa undalur në disa rajone. Në karkiv nga bëmërdimet e fundit kanë betur të vrarë tre persona, ndërsa dhjetë të tjerë janë plegosur, po ashtu autoritetet Ukrajinase kanë bërë të ditur se situata në Sever Donetsk është përkejsuar pas kundër të 28 orve të fundit, e kur usët kanë arritur të rimarin kontrolin e 50% të qëndrës administrative të Luganskut, në pushtimin e së cilës Moska po përshëndron të gjitha përpjekjet. Ndërko, Ministri Jashtë Mëru Sergej Lavrov deklaroj se cia dhe shërbimet inteligente britanike kanë dërtuar baza për 10 vjetë në Kiev për të kërcenuar Rusin. Lavrov theksoj gjithashtu se vendet përëndimore duke refuzuar propozime dhe kompromiset e Rusis justifikuan frikën më të keqis se në praktik Ukraina po kryon të një bazë për të kërcenuar dhe frenuar Federatën Ruse. Por, Kryeministri Britanik Boris Johnson ka deklaruar se ushtrisë Ukrajinese do t'i durojnë sisteme shumë raketore, pas si pas ti nuk mund të rrimi dhe të shojmë zjarin e artilerisë ruse që rafshon qytetet dhe vret civilët. Me krujë ministrin Johnson ka biseduar edhe presidenti Ukrajina Zelenski, që i ka kërkuar në për të shmangur krizin ushqimore dhe për të shblokuar portet Ukrajinase. Për shblokimin e porteve në Ukrajin dhe lejimin e eksportit të dritrave, i është kërkuar edhe ambasadorit rusë në Italië, me qëllim shmangen e pasojave dhe të sigurisë ushqimore në botë. Moska ka deklaruar se do të goditen institucionet qëndrore të Kjevit, nëse do të përdorin raketa me rezet të gjatë veprimi. Ndërka që Ministria i Ashtë me Kineze ka deklaruar se sankcionet e vendosur andaj Rusis nuk janë një mënyrë korekte për të zgjithur krizën në Ukrajin. Si pas zëdhën të kësaj Ministrie, me shtimin e sankcioneve si qytetarët e Europian, po ashtu edhe gjithë bota, do të përbalen me rritit të qmimeve ushqimore dhe kriz energetike.